dhe falënderim nga zemra për gjithë ju këtu në këtë sallë, për themelusit, për qendrestarët, për intelektualët, për të rinjt, për të rejat, për përfaqësuesit e forumeve tona, të forumit të rinisë, të lidhjes demokratike të gruas, për ekipin ton, për kandidatët, për deputetin e arshëm të Kurbinit në Kuvendin e Shqipërisë. Dhe për gjithë demokratëve dhe demokratët e Kurbinit, për një sakrificë dhe lodhje të jashtëzakonshme, por për një shembull që nuk harrohet e nuk do të harrohet kurr, që është rezultati juaj i 25 prillit që spikat përkundër masakrës zgjedhore, spikat për kurajon që i dhatë demokratëve, për kurajon që i dhatë votuesve tuaj, votuesve tanë këtu në Kurbin, dhe për shkollën që keni ngritur në Kurbin, me anë cilës jam i sigurt do të bëjmë të mundur që ta bëjmë Kurbin shumë shpejt gjithë Shqipërinë. Ndryshe për Shqipërinë, sepse jo sepse ishim ngartë pa barabartë, se atë ne e dinim prej fillimit. Prej ditës parë ne e dinim që do ishte një garë pa barabartë. Edhe në momentin kur u firmos 5 qershori, akoma pa e shkel, prapë se prapë ju e dinit, unë ju a thash drejt për drejt, ju a thash përmes medias që të firmos është një marrëveshje me Ediramën apo të ndryshosh një ligj me Ediramën, s'ka pikë vlerë, sa i edhe ligjin e vetë e shkel, edhe ligjin e rënë dakord me ne të ta shkel, dhe ashtu ndodhi. E ndryshoj edhe atë që ndryshoj prapë shkeli. Por, ajo që Shqipëria përjetoj me 25 prill, është arrest kardiak i demokracisë. Sepse, tjetërsimi vullnetit të shqiptarve nuk ndodhi në 1, 2, 3 apo 10 forma, por në të gjitha format e mundshme. Dhe çdo ditë që kalon, në çdo qark që vizitoj, në çdo ekspozim që i bëhet fakteve, del katalogu i plot, i gjatë, i vjedhjes, blerjes, shantazhit, intimidimit, presionit të tre faktorëve. Një partije të korruptuar deri në palcë dhe qeverisë që ajo ka, shkrirje së strukturave shtetërore me atë parti dhe faktorit të krimit organizuar dhe oligarkisë që u bën nish për tjetërsuar vullnetin e shqiptarëve. Nga ana tjetër, Partia Demokratike doli këtë betejë, siç e dinë themeluesit dhe qendrestarët mes jush, njësoj si në 91-shin. Pas një pushtet, por me pushtetin më të madh që Zoti mund t'i falë njeriu, me pushtetin moral, me pushtetin e zemrave, me pasionin dhe fuqinë për të ndihmuar njerëzit në aspiratën e tyre për ndryshim. Në shpresën e tyre se 25 prilli do t'i jepte fund jo thjesht lëngatës 8 vjeçare, por shumë prej pikpyetjeve dhe dilemave që i mbanin akoma peng. 25 prilli solli në fakt një ndryshim. E solli këtë ndryshim anë mban Shqipërisë, fajt kësaj fuqie që ne projektuam, u rritëm, u bëmë të mëdhenj, por edhe pse betejë u luftua me energjinë më të madhe, prapse prap regjimi me një ngushticë më të vogël se gjysma e fletëve të pavlefshme për shkak të heqjes së emrave, pasi shkurtoi listat, të tjetërsoi vullnetin e zgjedhjeve. Megjithatë, Kurbinasit dhe jo vetëm, demokratët anemban vendit e kanë sot kokën lartë për një arsye. Se në këtë betejë ne hymë me një kaos morale dhe me këtë kaos morale dhe vetëm atë kaos morale arritëm të tërheqim një numër të madh shqiptarësh të cilët shpërfillen blerjen e votës, shantazhin kriminal, shantazhin për bukën e gojës, shantazhin për vendin e punës, dhunën barbare që i trajton jo si të jenë kundërshtar politik, por si armiq, njësoj si në 45-ën. Arritëm pra përkundër të gjithave, jo vetëm të ngrihemi në këmbë, po arritëm diçka që pak forca politike e kanë arritur në këto kushte. E kundër të ndodhi me ne. Dhe kjo për një arsye të vetme, për shkak të forcës që ne projektuam. Dhe kjo forcë ka dy burime. E para vlerat me cilat kemi lindur dhe cilave ju qëndruan besnik. Shqiptarët na besuan se betejën po e bënin për ta. Kurbinasit na besuan se betejën po e bënin për ta, jo për karrikën time, jo për karrikët tuaja,
por për familjet e tyre dhe për fatin e tyre. Vlezër dhe motra, ndodhemi një krizë politike e cila vetëm u thellua nga 25 prilli. Këtë e dim gjithë ne, e di dhe kundërshtari politik cilit nuk i qesh buza, sepse e di çfarë ka bërë, e ndaj është vërsulur me dy mënyra për të zbut krimin që ka kryer jo thjesht ndaj Partisë Demokratike, ndaj demokratëve, po ndaj Shqipërisë dhe shqiptarëve dhe ndaj demokracisë. Mënyra parë dhe preferuar e tij është ajo e diversionit. Diversioni kësaj radhe ka marrë formën e shtrirjes dorës për bashkëpunim pa vija të kuqe. Përgjigja është e qartë. Të bashkëpunosh me autorin e masakrës zgjedhore do të thotë të bësh bashkëautor i masakrës zgjedhore. Të bashkëpunosh pa vija të kuqe me njeriu që tjetërsoi vullnetin e shqiptarëve, që e ndaloi përkohësisht dhe dhunshëm shpresën e tyre për ndryshim, që e futi demokracinë dhe vendin, si që thash, një arrest kardiak, do të thotë të bëhesh bashkëfajtor. Ndaj përgjigja ime ka qenë prej momentit të parë dhe mbetet e qartë. Kryetari i Partisë Demokratike në detyrë dhe kandidati për kryetar Partisë Demokratike nuk e njeh rezultatin e tjetërsuar 25 prillit. Pak të nuk ka themel mbi cilin mund ndërtojmë aksion politik në dobit Shqipërisë dhe shqiptarëve, por vetëm aksion që do të na çojë drejt humnerës, drejt zvoglimit, drejt zhdukjes. Ftesa ime për ju, kërkesa ime ndaj jush, vëllezër dhe motra Kurbinas, është një dhe vetëm një. Pa dorashka, pas bukurime. Betejën ta çojmë deri në fund, deri në rrëzimin e këtij regjimi. Kërkesa ime është jemi në këmbë, ta mbajmë ndezur zjarrin që ndezëm, zjarrin e shpresës. Në zemrat e shqiptarëve që na ndoqën, në zemrat e Kurbinasve që na ndoqën. Ta mbajmë ndezur të zjarr. Ta vazhdojmë deri fund të betej. Dhe kërkoj besimin tuaj, vazhdoj të pri kësaj betej bashkë me ju e në kraun tuaj deri në fund. Jam thellësisht i prekur nga reagimi juaj, se vetëm Kurbin mund të çojë njerëzit në këmbë, kur vjen e platformë për turist zgjedhur, e ofertë për turist zgjedhur, ke vetëm t'ju ofrosh më shumë betej, më shumë përpjekje, kjo tregon si jam mesin e njerëzve më fisnik, gardianëve të vërtet, demokracisë, e të lirisë, për Shqipërinë dhe për shqiptarët. Ndaj, e kam konsideruar dhe konsideroj një privilegj të rradhë. Spari, për qarkun e kuksit në përgjithësi, e për tropojën veçanti, nuk mund t'i gjej fjalit e mirë njohjes për atë që keni bërë në këtë betej që s'kishte asnjë lidhje me zgjedhjet demokratike. Sepse këtu, siç e dim fare mirë, ka vite që revanshi i regjimit e ka kthyer atë që duhet jetë përballje mes kundërshtarëve politik në një hakmarrje të verbër primitive mbi ju, mbi familjet tuaja, mbi demokratët, praktikisht pra mbi shumicën dërmuese qytetarëve të këtij qarku e të kësaj bashkie. Përkundër kësaj, me vlerat më të mira që kemi të zemër, me programin dhe zgjidhjet më të qarta e të realizueshme që parashtruan para njerëzve, pas vite konsultimi me ta e prekjet problemeve tyre që kërkonin zgjidhje akute, pas besimit patundur se në këtë betejë nuk ishim për karriken time e për karriket tuaja, po ishim për të ndryshuar fatin e tyre të familjeve tyre, për të ndryshuar fatin e Shqipërisë, e bët këtë edhe në kushtet e uzurpimit të bashkisë dhe të sjelljes shtazarake të uzurpatorit, i cili më keq se 91-shin bënte presion të drejtë për drejtë, jo thjesht përmes instrumentave të pushtetit vendor dhe instrumentave të pushtetit qendror, por duke shantazhuar dhe intimiduar edhe ata që vinin në takimet e Partisë Demokratike apo të kandidatit. Siç e dini fare mirë, në ndrejtimin tim dhe me vendimet e mia janë ndërmarrë disa prej akteve më të paprecedenta 30 viteve pluralizëm. Po nuk janë ndërmarrë as për veten time, dhe as thjesht dhe vetëm për fatin tuaj. Janë ndërmarrë
për ta çliruar Shqipërinë nga ky regjim. Djegja e mandateve kishte një dhe vetëm një objektiv: zgjedhjet e parakoshme dhe shembjen një orë më parë një parlamenti të dalë nga një tjetër palë zgjedhje ilegjitime siç ishin ato 2017-s. Sot është e lehtë të rishkruash historinë, sepse, si që thot populli, të menxur pas kuvendit e trima pas lufte ka bollë. Por ne duhet kujtojmë. E duhet jemi të vetëdijshëm se pa këto betejë do të shkonim duke u zvarritur drejt 25 prillit, si bashkëfajtor dhe si fasadë e regjimit, dhe jo ballë për ballë regjimit dhe njësoj e bërë njësh me qytetarët, të cilve ju a kthyem, bashkë me mandatet edhe besimin. Se edhe betejat, po i luftonim e po i luftojmë e do t'i çojmë deri në fund për ta dhe familjet e tyre. Nuk ka asnjë shpjegim tjetër. Sepse njësoj si 91-shit njerëzit na ndoqët dhe na besuan. Un kam një ftesë ndaj jush. Mos t'i lëm shqiptarët mes rrugës. Mos t'i lëm pikpyetjet e tyre para 25 prillit, që pas 25 prillit janë bërë e më të mëdha. Edhe më dhimbshme. Sepse nuk kanë marrë përgjigje. Nga ato të blegtorëve në bjeshkët më të thella, të ato të sipërmarrjes në qendrat urbane, nga pikpyetjet për ekonominë, tek ato për sigurinë e deri tek ato për integrimin evropian, mos i lëm pa përgjigje. Sepse të vetmit që mund t'i japim përgjigje jemi ne. Ka një dhe vetëm një rrugë përpara. Kjo është rruga e betejës me të keqen. Kështu jemi ringritur, sa herë jemi goditur nga pabesit e fatit apo të kundërshtarve. Të gjitha rritjet e mëdha të këtij vendi kanë vulën tonë, kanë vulën tuaj. Gjithçka që nga rrëzimi i komunizmit dhe demokracia, që nga futja në Këshillin e Evropës, anëtarësimi në NATO, heqja e vizave, statusi kandidat, zhvillimi ekonomik dhe infrastrukturor, kanë vulën e demokratëve, kanë vulën e Partisë Demokratike, kanë pa diskutim vulën dhe nënshkrimin e Sali Berishës. Ndaj, le ta zhvillojmë këtë proces statutor që na e diktojnë rregullat e brendshme, duke konsideruar një vlerë të shtuar dhe një oportunitet, një mundësi. Por kështu mos harrojmë se betejë e vërtetë është me kundërshtarin, me armikun më të egër demokracisë të shqiptarëve, me regjimin e Edi Ramës, Tom Doshit dhe kriminelve me cilët kanë ndaluar përkohësisht aspiratën e Tërpojës dhe të Shqipërisë për ndryshim.